Ju e dini fare mirë se çfarë ka ndodhur në këtë proces. Ju jeni jo thjesht dëshmitar, por jeni aktorët, faktorët e përballjes, shënjestra e pabesë dhe e poshtër e një kundështari politik që nuk na trajtoi dhe nuk ju trajtoi si kundështar, por si armik. Dhe pavarësisht kësaj përballje, një arritje të madhe ne mund themi që e kemi. Dolëm nga kjo garë e pabarabartë, nga kjo betejë e pabarabartë, nga kjo masakër zgjedhore më të fortë dhe më të mëdhej se sa hym. Dhe unë këtu kam ardhur sot t'ju kërkoj që dalim jo vetëm bashkuar, por dhe të vendosur për vazhdimin e kësaj betejë. Për mua objektivi kryesor nuk ka ndryshuar. Tërësia betejave e parë nga fillimi e deri me 25 prill ka patur një dhe vetëm një objektiv: t'ja kthejmë Shqipërinë shqiptarëve, duke si edhe njëren demokratik, me një demokraci funksionale, me institucione funksionale dhe me një qeveri që u shërben atyre.